Çkemi, si jeni skaloni? Mirë, besoj që jeni mirë, shpresoj uroj që t'jeni mirë. Kam thikë në dorë se sa do qërohet një mollë. Që mollë të dorë? E, se në bënë një YouTube i bëmë, pasaj që në stream, por gjithësësi. Dhe e të të rgoja, qërë po bëjmë, këtu për shambull. Oke, okay, se që më ka adresa, për një sekundë tash që është adresa. Këtu kemi përgatitur një pakë që do nisi, që kam blerë nga dyqani, midis thonjzave, i gjërat që ne kemi shitur në Vinted, është një palto, shumë e lezetshme, edhe duhet ta nisim, do me thënë kur blejnë njerëz, nuk e di sa e dini si funksionon Vinted, por në momenti që e blejnë atje, ne na vjen etiketa dhe duhet ta nisim në bazë të çfarë është etiketa atje, edhe ata e marrin çështje një javë, 5 ditë maksimumi, brenda për brenda Italisë, normalisht, pastaj jashtë Europës, jashtë Italisë nuk e di sa ditë duan, sepse gjithsesi këtu e kemi pakon e parë. Po ai duket një javë në Francë kur kam nisur. Kërë... Domethënë jo pako e parë, kam fjalën, kemi nisur edhe pako tjera, po një nga pakot. Në Francë nuk e di, ndërkohë a ka gjë më të mërshme se të bashkosh bashk të rapet? Gjitha të rapet, unë e urej, seriozisht e urej. Është një punë që nuk bëj me kënaqësi, është një punë që nuk më pëlqen të bëj. Ço futi un. Por janë e vetëdijshme që shumë persona janë si. Kështu që. Ço the? Un pasionete. Çorapet apo rrobat? Përshëndetje njerëz, po ikim te dyqani për të marrë krevatin e birit dhe gjëra të tjera, se Xhuria ka tek lista e lindjes, gjëra që i duhen. Është shumë shik. Por do e dalim Ronaldo në kosh me një arva sa po prejtë ikëm. Do shkojmë edhe të dërdojmë pakon, sepse duhet. Ikim, ikim, shi. E dërzova njërës dhe tani kam bërë një gjithë super të mirë që mund të bësh me etiket digitale, dhe më thënë faturën e ke digitale, sepse për para ti këte një euro 20 vetëm për të printua të letrën, qëmimet janë digja të ushtra dhe nuk jam lente, po jej! Te i morëm në gjullë? Ja. Shumë ngjasme dhe më thamë. Shumë ngjasme që është derin 4 vjetës. Që hapet kjo këtu që të ngjitë të krevati Gjulljës. Ne i zektu e ngjitë karotë dhe unë nuk e mbaj mëndë saksisht që i kishe Gjulljën. Duke se Gjullja mori të ato lojt të nëriteti ati në duke. Nuk jam shumë e sigur se kanë kalu këtë jako. Edhe këto janë të tërposhë. Se mori 3 e ndërë. Kështu është. Ndërsa unë i dhërëva këta... fix këta lojt kështu. Sepse Gjulja nuk e donte me komodin, se ka komodin, edhe donte thjesht kështu. Për ta larë edhe për ta ndruar. Krevati është aq i madh sa sipas Gjuli Mermani. Unë jam këtu. Nuk e di. Dhe këtu erdhëm te dikota sepse ka nga biberonet që do t'i marrë Gjulja bebit. A dhe ndërkohë pse jo, unë të shoh për gjëra për mua, sepse ka gjëra të mira. Dhe për ne, kush e di. Tigotan. Si përfundim te tigotaja morëm këtë, a marr biden të rrobash, që ka erdhë mirë. Xhulja i adhuroi, thash po ja marr dhe unë një mamit. Mora këto deodorantet sepse këto janë super të mirë, më pëlqejnë. Nuk kanë era, gjëra janë thjesht për mbajtur freskët dhe panjolla. Dhe këtë të lip oilin e Essences. E kam parë kudo themi drejtën, kështu që tash kjo është Kiss from a Rose. Po njerëz isha ngecë aty, e kuptoni që gjithë ajo ishte zënë nga krevati birit, çunit Xhulës, unë isha aty mbrapa, nuk e keni idenë se kam vujt, edhe ka kap gjithë pjesa këtu tani, sepse në këthim nuk e di si, nga që ndalun të tikotaja kur hypo nuk e di si që është tek, nuk gjitha pozicion për ndenjur, edhe pëse di, dhe pëse tërtur, isha ngecë mua aty, o zot, që tërtur, o zot, që tërtur. Nëjse, kjo ditesat me mbyllet këtu, o zot nesër, gjëra të reja ditëre, uff, kam rrugë prapë nesër. E lamë dhe gjurin të shpia, me zi për përshka në shpia, të habuk. Në më njës njërës të bukur, është të vrajnë tur, por nuk bishi dhe nuk është fëtot në gjitha. Unë jam bërgati,
Kjo është Lukim, po i këta ha mëngjes me Julian dhe jam në këmbë. E ke qatë paturit patent, është mos kesh makinë, sepse që do që ti gjitha i bë në këmbë. Dhe pasaj, do i këtë blej ushqimet, sepse ne i blej ushqimet njërë njavë, nuk e di si i blej një ju. Ne i blej njërë njavë, kemi historikisht që i blej njërë njavë. Edhe në njërë më me më fillim, nuk arrija do të perceptoja, si nuk ka dyqane këtu, shkoj ta marrë si të ndoj qefi mu. Por gjithmonë duhet, nuk e di në të supermarketet, apo nuk e di në zonën time nuk ishte shumë dyqane, nuk e di ku jetë këmi ju. Gjithmonë duhet shkoj të supermarketi qoftë edhe për një cimë qakiz, ose të këto alimentari për rralë e gjëhe aty. Edhe, kështu që jemi mësuar tani më, kështu që ku shkojmë në Shqipëri, gjua pa që bëm bagë, për shumë, kur jam të shpia prindrëve, ose kur jam të shpia e burrit, gjëja pa që bëjmë është të blejmë ushqimet javore, gjëra që na duhen të llogarisim, sepse nuk e di ju, por ne ecim me listë. Julia më ka mësuar këtë metod, që të bësh një sipun menuje, që të bësh 3 javës dhe e ke ditën e organizuar. Që të paktën gjërat kryesore ti kesh, edhe nëse duhet ndonjë gjë ekstra shkon me në supermarket. Shef do li dirë madje. Jam në mëngjes. Mëngjesi jonë këtu ime është me KitKat dhe jam shumë kurioze ta provoj. Nuk i pritej, nuk i di me qaj ka. Kënë këtë cereali e mjallë? Me 5 lojë cerealis dhe mjallë. Edhe di kapuqë? Say hi! Po ja e që mbu. Sa po e erdhëm, dhe normalisht gjëja parë që bëra, është të hapë ushqimin për mejin, dhe jo të është për të ngrëzë në sejë mërës time. Hami, pëlqen! Pëlqen me bebi! Ndoj se po, se nuk për e të rarë. Ne ushqimin e mejit që kur e Gjulia është të dzenë, kemi vënë në garaj, sepse e vetë një gjithë që kërkunë është që gjithë që të dzenë, Gjulia mështë të kishtë kontakt me ushqimin e mejit, edhe normalisht të një. I kemi blerë një si tapet kastile ku rrinë gjërat e macës edhe e ka aty. Ma kemi pa fytyrë nësot. Tu ja, gjithë si. Dhe vëmë ushqimin e të dzenë. Po, beware që mishin edhe peshkun, si kemi. Peshku zakonisht e blejmë ditën që do e gatuaj, që tjetë i freskët, është një vënd tuk e marrën që është i freskët, që se ne edhe në zgarë. Automatikisht nuk e marrën të mbajmë aty të ngrirë, e qërojnë edhe nga oti. Ndërsa mishin, thashtu dhe fjallë. E marrën të aji që bënë mishin. Si që vetë maqëlajo? Te kasapi. Te kasapi, kështu që kasap. Për të shëron, sepse kam parë shumë veta që bëjnë kështu unboxing ushqimesh, edhe gjithë njerëzit janë po ku i ke mishin, ku i ke peshkun. Njerëz, nuk e di, paktën këtu, gjithë njerëzit 30% meje, mishin dhe ashtu rrallë herë i marrin në për supermarketet, themi drejtën. I marrin gjithmonë ose te ose thjesht na duhet plasim më për njerëzit rreth nesh. Ose thjesht kam marrë gjeni sot vetëm sa bërzolla viçi, sepse i kuboshin. Ndodhet të tani, edhe kasapi nuk i ka bërë gati. Okej. Gjëra tipike italiane do gjemi. Mortadella dhe takino. Gjel. Në këtë shtëpi nuk ka mishi derrit. Atëherë diçka me gjitha pyrimet tani po them ne sepse edhe unë të shtëpia ime i bëj po tek këtu te mami të njëjtën gjë bëjnë, kështu që po ne po them ne, vez. Pyrimet i lajnë të gjitha pasta të frigorifer me sot bukë. Po, si që lajon, që kur kam gëllon shtatë në fakt, kisha shtu i lajon dhe ta se e di që kur vjon ndonjë herë, duhet marrë ndonjë gjë për të ngrën, nga ne këtë gjërë tila, pak të njëmë të lajë. Snacks për main, sepse normalisht, ku shemi ne mos marrim snacks për bebin ti në bukë. Dhe qeho, ka marrë dy nga to, së në gjithë jetën, ka marrë një që si tjetër rush, po të bardhë. Kjo është të ratë të... Në sezon... Masa brava! Ua vash moj! Më këtë unga! Si që tha Gjuli, sot na duheshin këto pa tjetër të vicit, kësa api tha nuk i kam gati dhe nga darka, kështu që... Ota! Vush! Prap dhe këto më rrush, rrush se rrush. Patate, kemi marrë dy nga këto. Kos, ka dhe tjetër. Pesto, është vipiteno, është kosi, që më shumë i afrohet atij shqiptarit. E jogurt grefo. Spinaq, pul, kavolfiore, sule. Çu kavolfiore si? Lule lafer, lule lafer. Mol nuk keni këtu po nëse. Mol, buk. Ai buk. Dos panes.
Për që ka, dy buk. Brokoli. Frutimi preferuar, shqiptar. Në qëfë se s'kemi presh në shpi, zbesoj, për një drejtën. Banana. Një ndër frutet e mi preferuar. Kefir për mëngjes, kefir për mëngjes. Reali për mëngjes, këto më të shëlloj. I keni edhe me çokoladë ose me fruti, frutat papa. Keni më prap, kefir prap. Këto janë vetëm për mua. Limona. Do më bëni dy që ka zbath. Ai god. I ha babim. Këto janë gjithë gjërat, pa llogaritur siç ju thash mishin dhe peshkun. Ditëre, aventurë, sa do ikim në Siena. Ku shlukim? Kemi disa punë para për të bërë. Por shumë emocionuar, unë kam qenë disa herë në Siena, por sa herë jemi të shoqëruar me njerëz që na kanë ardhur, dajë ose dajë, edhe jam shumë entuziaste që ta shohim Sienën edhe ata. Mirëmëngjes. Jemi disa ditë më vonë sepse s'kemi filmuar, sepse gjëra që ndodhi. Edhe unë tani do bëjmë gati, jep çu pak herët. Do ha mëngjes, do vi kushtoj një tani. Pastaj do iki, do dal. Edhe me gjeri normalisht me dajën. Edhe të shtyo të dëptoj e qik. Kam haruar. Kam ndruar mëngjesin përse një qintë në herë. Tani kam kaluar të këto cerealit. Si që patë edhe të holi ushqimeve që vjen më para, sepse një të njëra marrë të qeni, po prej së zhjetë qumshi, sepse nuk më taj qumshi në fëtot, dhe nuk më përqen ideja i qumshi të fëtot. Edhe koha ka qenë në grotë këtu ti, ti më si njërët, edhe pëse sot e ka dhe më për pak shi, më sakt vrojnë tur me fresk, por me zona këtu në Toskana do bjeri shi. Tani nuk e ditë zona ku shkojmë në në base, sot është turizm dhe të talim. Kështu që nuk e di. Të shohim, si do marri. Ishte tesh për t'ju updateuar pak, që këtu jemi. Për nëjse, no? Unë do ha tani dhe unë e kam bezdi të shohë njësit për hanë bukë. Imagino t'ju a bëj juve të një të gjë. Nuk të ishte normale nga ana ima. Të nëjse varë. Ikim tani për në Siena. Jemi në Siena, ja dollëm. Për mua vetëm është diku te hera e tretë. 4 që vim në Siena, por është gjithmonë një eksperiencë shumë e bukur. Unë jam këtu e ullur, se së ullur dhe pak, e shkallur, por është plot. Tani duhet këthej nga pjesa më rëndësishme e qëndrës që është Duomo i fanë shumë Sienës. Praktikisht vjen nga ndë? Duomo. Nuk e di e daloni gjeni ndiku këtu, po gjithsesi këte është. Kjo është Duomo i fanë shumë. Voilà. Për ju që se keni parë, ky është. Siena. Do në ta që bebi. Këto janë që mi me marra mancelet. E, ka të gjërën 50 euro, da? Unë e kësha për në gjithë ato! Vetajet e Sienës. Kështu është Siena. Këto janë bojrat, kë bëhet procesi i qyrive njërës. Sa bukur. I bëjnë një dorë, gjitha dhe lullet. Procesi njërës, shkrin qyriu këtu, edhe prodohën. Nuk e di për fjallë. Wow. Shumica nuk e di a ka qenë në Siena, po kjo është pika turistike më e papë në Siena. Pjanca del Campo, mbushët plot, me skusin, gjithë të restorant, aty është, dhe i atje është pizzeri shqiptarë. A bukur një, në vjen nga këte kështu. Zuri shiu, por gjithësësi shumë e bukur edhe me shiu. Sigurisht të e diqka ndryshë, do më thamë.
Fantastike fare. Ne ishim të kjo peqiria këtu nëse në do një dini. Fantastike. Kemi ndruar lokacion. Lokacioni më i famshëm. Kemi dhe një shif që po martohet. Jemi në Bakolano. Leno, falim. Voilà. Ditë e re, ditë me të ri. Ne mbaruam gjërat që kishim për të bërë sot. Mbyllëm gjitha gjërat që kishim. Ditë me shi, kaluam dhe në bibliotekë ishim që ishim që kishim makinë. Shumë ditë me shi, shumë rrugë e keqe. Nuk di më thënë, por nëjse. Që rrugë e keqe? Dhe, në rrugë e keqe, kohë e keqe. Se di që më mendoja. Po si të që tjetë në kod, tok vetë po bie, kështu që... Me gjitha ka kohën, kështu që është mëse normale. Jemi shumë okej okay me këta. Zoti rujnë ndërkohë ata që punojnë jashtë, sepse normalisht koha keqe nuk ndihmon. Eksakt. Edhe me këtë ne mbyllim këtë vlog, shpresoj ta keni pëlqyer. Na thoni nëse ju pëlqen në komente çfarë do doni që të bënim në gjë ndryshe, ne do e konsiderojmë. Edhe mund të bëni subscribe, të ndani, dhimi like, komente, sa të doni. Shihemi në vlogun tjetër edhe mirupafshim. Paçim.